Viktor Tusha ka marrë mbështetjen e kryetarit të FRD-s. Në një takim në Lezhë, Bamir Topi ka bërë thirrje për të mbështetur kandidatin e Aleancës për Shqipërinë Evropiane Viktor Tushaj si një nga alternativat e cila do të zhvilloj vendin që të mos mbetet më penke militantistëve. Votoni për zoti Viktor Tushaj që të jetë në vazhdimësin e detyrës së tij, por me një cilësi akoma më të rritur për të qenë kryetar i ri i bashkisë së madhe të Lezhës. Është shumë e rëndësishme që qytetet të mos mesin peng i arsyetimeve militanteske të disa partive të vjetra që e shohin zhvillimin e qyteteve në funksion të interesave të tyre. Kandidati Viktor Tushaj vlerësoi rëndësinë e kësaj force politike, ndërsa garantoi ecurinë e sigurt të projekteve. Tushaj tha se ne së bashku do të dimë të mbështesim raportin e duhur me qytetarët, donatorët dhe qeverinë. Të dimë të trokasim në çdo dyer, në çdo partner, në çdo donator për të siguruar bashkisë së ardhshme një zhvillim ekonomik të garantuar. Duke patur si garanci edhe mbështetjen e qeverisë shqiptare, se do të vazhdojmë së bashku rrugën e transformimeve rrënjësore që ka nevojë bashkia Lezhës. Në mbështetjet e kandidatit Tushaj u shpreh edhe sekretari i përgjithshëm i FRD-s Gazmendo Keta, i cili e vlerësoi si kandidatin më të spikatur që ka lënë gjurmë në projektet e realizuara.